por me që jam këtu në Shkodër, unë dhe ju përmend fakultetin e filologjisë, unë e konsideroj jashtëzakonisht rëndësishme. Dhe unë u bëj thirrje pedagogëve të këtij fakulteti të rishqyrtojnë qëndrimin e tyre ndaj gjuhës shqipe. Ka ardhë koha që pranë atë që u vënë gjuhës shqipe në kongresin e quajtur të drejtshkrimit të vitit 1972 të hiqen gjuhës. Nuk jam kundër gjuhës zyrtare, absolutisht. Jo, por nuk mund pranoj unë ti presish gjuhës kordën, njërë nga kordat vokale paskajore, vetëm se i përkishte dialektit geg. Jo, nuk mund ta pranoj këtë. Sepse ajo përbënte një pasuri ndër më të çmuarat për gjuhën. Nuk mund pranoj unë që në përmjet rregullat të ngurta të varrosim të gjithë letërsinë e Fishtës, Mjedës, Filip Shiroks, shkrimtarëve të Kosovës. Dhe unë tani duhet t'i shpjegoj një pitim, sepse kur lezon Fishtën i duket se po lezon një gjuhë huaj. Kjo i përket fakultetit filologjisë të Shkodrës, të marrë nismen, ata të cilët e konsiderojnë këte si një qëndrim përçars, ata e në përçars vetë, nuk është fare një qëndrim përçars, sepse duhet të ishte dogma marxiste, qëndrimi e në Enver Hoxhës kundër gjuhës liturgjisë, që në fund të fundit, gjuha e liturgjisë ishte gjuha me përpunur e vetëme e shkruar në shekuj. Po, dhe i diku për hirë zvërtes dhe unifikur, në qofë se keni parasysh librat e besimeve të nëshme. A ju këte nuk e donte dhe urdhoj, unë jam për drejtë shkrimin, por që ndodhi, duhet ju rfej këtu unë. Unë u mora me këte probleme rata. Unë mora se nuk bina asgjë, gjuha është dhe imja dhe juja dhe se cili, që ti denosh gjuhës paskajore. Na e gjete këte, ku e si të erdi këtu? Se kishte të skrishtja, mere, filloj të amartë të skrishtja te. Po, që më ndodhi, tja u tregoj ju këtu, ata të cilët duhet të merrin këtë iniciativë, ata kishin shkruar mira faqe në drejtim të kundërt. Dhe pat në një të ndershëm prej tyre që më tha, po që të bëj unë tani atyre që kam shkruar? Po që shkruar nga bimi, tha shumë, që të bëj këtë atyre, më tha për po. Ndaj dhe në këtë rast, uroj dhe shpresoj që fakulteti gjus dhe letërsisë në Shkodër ta rishqyrtoj me konsideratën më të madhe se gjua po vuën në mënyrë dhe mos pristit mështetje nga ata të cilët i lejo, veprat e tyre i shkrujtën mbi atë bazë, por nuk me ndonë njërë për veprat e Fishtës, veprat e Mjedës, veprat e Filip Shiroks, Nocnikajt, e tjere tjere me radhë. Ndaj dhe duhet i shohim më gjërësisht këtë problemë.